E mbrojti me trupin e saj, kush është gruaja heroin që i shpëtoi jetën kryebashkiakut të Selanikut. Kryebashkiaku i Selanikut ishte viktimë një sulmi të paprecedent të grupeve neofashiste, gjatë ditës së djeshme në qytet, të cilët kundërshtuan një aktivitet përkujtimor ku merrte pjesë dhe ai. Pamjet e sulmit u shpërnda në të gjithë botën, por në to shihet një grua e cila e mbron kryebashkiakun me trup, që nga momenti fillimit të sulmit deri tek futja në makinë. Mësohet se ajo është nën kryetarja e bashkisë, Gula Kalipso. Kalipso është kthyer në heroin të mediave greke, të cilat e kanë përgëzuar për guximin në mbrojtjen e kryebashkiakut, i cili rapre dhunës së grupeve të ekstremit të djathtë.